Si matet korupcioni në aspekte shkencore, a ka nai njësi matëse? Po, zakonisht janë 2-3 elemente që la qojnë deri te një konstatim se ka korupcion apo s'ka korupcion. Të parat janë raportet e organizatave ndërkombëtare që i kanë, domethënë, formën e vetë të matjes së korupcionit brenda një shoqërie, brenda një shteti, por ne si qytetarë mund ta kuptojmë që ka korupcion përderisa nuk ka një zhvillim ekonomik të asaj shoqërie, kur ka varfëri ekstreme, apo kur një pjesë shumë ngushtë e njerëzve, klaneve caktuara, pasurohen në atë masë, sa që e ndërtojnë atë hendekun të paparashikueshëm mes të varfër dhe të pasurve. Domthonë, pasurohet një shtres ekstrem, përderisa një pjesë varfrohet ekstremisht. Humba e shtresa e mesme, dhe më thonë që logaritet që është edhe pararuje demokraci, sepse e manë balansin ekonomik, i manë mbikëqyrje proceset demokratike brana një shoqërie, dhe vije percepcionit që vërtet në shoqëri ka korupcion,